Unë jam Flamur Shalën nga firma Focus Strategi GmbH dhe jap mësim online në matematikë. E kemi ditën e martë, 16 mars 2021. Vazhdojmë me matematikën. Jem të sipërfaqja e rrafsht, e kemi definuar përmes formës së koordinatave 2y plus z apo plus 1z është e njëjta, -10 barazë dhe 0. Dhe kemi pas se mundem janë nxjerr apshton, do të thonë distancën nga origjina deri te pika P, direkt nga forma e koordinatave. Thjesht na duhet me marr D-in, këtë D, këtë shihet edhe hera D, më rishkru këtu. Domethënë, kjo pjesa këtu, D, pjestu për A4 plus B4 plus C4 në R një katror. Qka ke ABC? ABC është, dhe më thonë, vin nga vektor normalja. Deri tani kemi dy elemente. E kemi pikën, kemi këtu D-n dhe D, kjo është elementi parë. Pas taj kemi vektor normalin, ne, të cilën në nxjerrim direkt nga A, B, C të formës e koordinatave. A, dy elemente i kemë dhe tani. Dhe, në fund, e kemi këtë farë distancën nga origina. A, e këmë thirë këto A, B, C, T, 0. Pse? A, B, C, T, 0, apshtan, du më thonë distanca. Pra, mos me në përzi me pikën D. Du më thonë, e pas kemë edhe këto apshtan. Do më thonë, apshtan të 0 i bjen, ose abs të 0, apsht të 0, është distancën nga origina. E pra, po du me rishkru formën e koordinatave dhe në 2-3 tjera mënyra për me pase qka o ka ndodhë, kështu mundëm do shtë me nëzirë diqka të përbashkët, apo mja japë kësaj farë pune një kuptim. E pra, ete mundem me dyfishu në të dyjaon, do më thonë, e dyfishuim krejt dhe në del këtu nga 2y plus z minus 10, në del 4y plus z minus 20 barës dhe 0. Përshujmë tash, apo në ndryshujmë pak elementet tonë. Nëse kemë këtu, mundem me ndryshu këtu një listë. Kemë këtu d, e kemë këto vektorin ton n, me elementet a, b, c, a, b, c, dhe e kemë këto, apshtand. Apshtand 0, dhe me thonë, nëse kemi tani, nëse definuim si përfaqen ton të rafsh me 4y plus z minus 0, minus 20 barazit 0, si kalkuluhet këto distancën nga origina, si pas formulës tonë, morim betrag nga D-ja, pjestu për A4 plus B4 plus C4. Na, dhe më thonë e kemë këto, qka është D në këtë rast? Këtë rast D është këto, minus 20, po na për morim betragun, dhe më thonë, thjesht 20, e heke minus. Qka është A? A nuk e kemë këto, sepse është 0x plus, dhe konalë mundë me shru 0x plus, po s'kem nevoj heq, po shujmë x-i nuk është aty, kur nuk e kemë x-in aty, dhe më thonë A është 0. Dhe shrujmë këto B4 është 4-4, dhe sa është C1, dhe më thonë plus 1-4. Dhe kjo rezultën e 20 plus 16 plus nga gabim ishtë, këtu e kemi plus 2z. Do më thonë këtu nga du të më shkru C është 2, sepse kemi dyfishu pare, 2. 4, do më thonë, kemi këtu 16 plus 4, në rajnë 4, dhe kjo rezultat në, ose rishkru i ka poshtë, 20, pjestu për 20 në rajnë 4. Sa është 20 pjestu për 20 në rajnë 4? Është 20, ka poshë mundi me rishkru si 4.5 në rejnë 4 orë, dhe këto në rishkrujmë si 4 rejnë 4 orë
5 në rreni 4 dhe kjo është 20 pjesëtu për 2 herë 5 në rreni 4 ja 20 pjesëtu për 2 është 10 10 pjesëtu për 5 në rreni 4 kjo është 2 herë 5 pjesëtu për 5 në rreni 4 kjo është 2 herë 5 në rreni 4 ja, dhe të thëtë kjo është 4.47 ja, po është në distancë po mejtë njëjtë. Nëse plotësojmë të shkët listën kon alt, e shkruajmë këtu d. D ka një herë, ë, minus 10 apo 10, ë, na po shkruaj të vesh betragun. 10, pastaj e patëm 20. So ke ABC në rast, në por A ke 0, 2, edhe 1, në rastin e dytë, ABC ke 0, 4 edhe 2. 0, 4 edhe 2. A mo ke farë abstandi, abstand me pikën 0 ma, është gjdo herë 4.47 4.47 4.47 Çka do të thotë kjo? Na mund me marrë edhe një shembull. Për shembull, nëse marrim ET, ha, e multiplikojmë me po thëmë dikon me 4 ose me 5, po e multiplikoj me 5. E kemi këtu 10y plus 5z minus 50 barazit 0. Si pas formulës tonë, të abstandit dhe më thëmë në 0, mu i me shkru konelt A, B, C, T, 0 është betrag nga D, betrag do me thonë injero minusin. Heke minusin nëse gjenë minusin, nëse nuk e gjenë, mos e mena fort. Thonë, ose a nëse është plus, ashtu e len. Nëse është plus, e len ashtu, nëse është minus, e ndronë në plus, kaq. E pra e shkrujmë të D, betrag nga D është, a, pjestu për A4 plus B4 plus C4. D në këtë rast është 5, minus 50, a, betrag është thjesht 50, e injëruj minus. A4 është 0, a, 0 4 plus, B4 është 10 në 4 plus, sa so është C4, a, 5, plus 5 në 4, a, këtu i kom shifrat, 10 4, 5 4, dhe këtu D 50 që, a, dhe e rishkrym këtë si 50, pjestu për, a, 10 në 4 është 100, plus 5 në 4 është 25. Është korrekt po, 25. Këto më i më rishkru si 50 pjestu për 125 në rejnë i 4 orë. A këto tash në dhëtë me rishkru në... Ja, në... Ja, do më thonë më i marrë direkt kalkulatorin 50 pjestu për në rreni 4 orë 125 është 4.47 apet, do më thonë ja mundu me thjeshtësu ket mundu me rishkru ka posht 25 herë 5 ja, kjo është një mundësi ja, dhe konalt me shkru për shemull 5 herë 10 pastaj 5 herë 10 në 25 në rreni 4 orë është 5 herë 5, dhe më thonë më i këtu me shkru direkt posht 5 herë 5 në rreni 4 orë e pastrojmë 500 e hekim dhe kim konalt 10 pjestu për 5 në rreni 4 orë të shë jema pet këtë term e kemi po dikun e kemi po këtu në dy vane nëse se përdojrë kalkulatorin dhe shumë 2 herë 5 pjestu për 5 në rreni 4 orë dhe kjo rezultat në 2 herë 5 në rreni 4 orë. Po, dhe kjo është barazi 4.47. Ja. Ne plotësojmë këtë listën tonë, ne shkruajmë këtë D, kësaj radhe është D 50 apo D betrag. Më qenë korrekt, është 50. Si duken
Si duket ABC, ABC është kësë rrëdhe 0, 10 dhe 5. 0, 10 edhe 5. Por, do më thonë si përfaqe e mësë për livrit, thjesht, po i marim tjera shifra, po i multiplikujem ABC dhe D me të njëjtin faktor, është një ekuacion. Është një ekuacion, nëse kemi këtu 5 kg barazi x. Nëse, dhe më thonë, x është 5. Ose 3 plus 5 barazi x, nëse dyfishojmë të dyja antë. Ne kemi këtu 6 plus 10 plus 2x. Të dyja, ne japim njëjtin rezultat. Në të dyja raste kemi këtu, pastaj, 16 barazi x, është x barazi 8. Edhe konalt, x barazi 8, dhe më thonë nështë njëjtë rezultat. E tjera fjallë, distanca këtu upstandi, zgudzon me në ndryshu. Upst 0, dhe më thonë upstand distancen nga origina, po është njëjta, po me të njëjta. E vetëm e shka po ndryshon njën këtu vlera këtu. Dhe këtë përdojmë në mënyrë grafike me japë një farë kuptimi. Besoj se, ose mendoj se ajo mundet me të ndimu me kuptu ma mirë këtë, do më thonë këtë farë punën e D-s, qka është këtë farë D. Edhe pastaj nuk ima probleme këtë. Dhe dikur amas një 2-3 video, po du me hi detyrave. Do më thonë du edhe disa detyra me i kry, me këto që ke mësu tani, dhe pastaj mbaron edhe kjo tema e dikur kjo tema e vektorve. Deri ka fundjava.